Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në News 24. Jam sot me një të ftuar shumë të veçantë, është me origjinë shqiptare, por ka lindur dhe është rritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka punuar gjithashtu edhe në shtëpinë e parë si këshilltar për çështjet e sigurisë, është drejtor i Muzeut Ndërkombëtar të Spiunazhit me qender në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam shumë kurioz të di më shumë për këtë personazh, quhet Chris Costa. Zoti Costa, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Jeni në televizionin News 24. Ju jeni një shqiptar amerikan apo jo? Si ju duk vendi kur e vizituat për herë të parë? Për herë të parë kam ardhur në Shqipëri në vitin 1993 dhe ishte një kënaqësi që pata mundësinë të kthehem dhe të eci në të njëjtën tokë ku gjyshrit e mi u lindën. Sot jam kthyer në Shqipëri dhe e gjej shumë të ndryshuar. Ka bërë një progres të jashtëzakonshëm, aq sa pothuajse nuk e njoha Tiranën. Përpara se të vinit në Shqipëri, kishit një perceptim ndryshe për vendin? Në fakt nuk e dija se çfarë prisja, por në nivel emocional ishte me rëndësi që të kthehesha dhe e dija se njerëzit ishin të mirë, kështu që e dija se do t'ja kaloja shumë mirë në Shqipëri. Duke lënë politikën mënjan, kryesore ishin njerëzit dhe shqiptarët nuk na zhgënjyen. Nga cila pjesë e Shqipërisë janë gjyshrit tuaj? Gjyshrit e mi nga babai ishin nga Vithkuqi i Korçës, ndërsa nga ana e nënës nga Berati. I vizituat këto vende? Kam vizituar edhe Vithkuqin edhe Beratin. A të flisnin gjyshrit për Shqipërinë? Në mënyrë të vazhdueshme, edhe pasi u rritëm. Ne bënim shumë pyetje kur ishim fëmijë të vegjël dhe donim të dinim gjithçka. Për shembull, se si ishte të rriteshe në Shqipëri, edhe pse ata ishin larguar shumë të rinj dhe nuk mbanin mend shumë detaje. Ata ishin shumë të lumtur që kishin ardhur në Amerikë, por gjithashtu e dinin se ekzistonte mundësia që ata të mos ktheheshin më në Shqipëri. Më kujtohet gjyshi që thoshte se kishte dëshirë të kthehej një ditë, por nuk e realizoi kurrë. Në çfarë viti emigruan ata në SBA? Mendoj rreth vitit 1912, ndërsa gjyshja ime pak më vonë ndoshta, por nuk e kam shumë të qartë se në çfarë viti, po përpara vitit 1920. Zoti Costa, ju jeni drejtori i Muzeut Ndërkombëtar të Spiunazhit. Çfarë mund të na tregoni për këtë muzeum dhe çfarë prezantohet atje? Thank you for the question. It's my favorite topic now. The International Spy Museum is an education non-profit. Faleminderit për pyetjen. Kjo është tema që pëlqej më shumë. Muzeumi Ndërkombëtar i Spiunazhit është një institut arsimor jo fitimprurës dhe synon të tregojë se si funksionojnë shërbimet inteligjente në të gjithë botën, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk është muzeumi i Spiunazhit amerikan, por muzeumi i Spiunazhit ndërkombëtar. Ne në mënyrë të përgjegjshme tregojmë historitë e shërbimeve sekrete që kanë ndodhur për aq kohë sa njeriu është në këtë planet. Njerëzit kanë pasur dëshirën për të mbledhur informacione sekrete me një oreks të pangopur dhe ne tregojmë historitë që nga lashtësia e deri në ditët e sotme. Pra, shërbime sekrete edhe në lashtësi? There certainly was in the ancient times, and we even have a man in a tree, a prehistoric man almost. Pa dyshim që po. Ne kemi njeriun dhe pemën, një njeri pothuajse parahistorik, i cili kërkon të di gjithçka, sepse është pjesë e njeriut që dëshiron të njohë se me çfarë rreziku përballet për të marrë masat e duhura. Ne kemi 7.000 artefakte të historisë së inteligjencës që i prezantojmë në Muzeumin e Ri, një ndërtesë e cila u realizua me të vetmin qëllim për të shfaqur këto artefakte. Ndodhet në Washington apo jo? It's in Washington DC. The previous museum was a few miles away and it was Ndodhet në Washington, ndërsa muzeumi më parshëm ndodhej vetëm disa kilometra më larg dhe ishte jashtëzakonisht i suksesshëm. Por ne kemi zgjeruar hapësirat dhe për shkak të suksesit, vendosëm që të zgjerojmë ambientin për të zbatuar misionin tonë arsimor, që është kaq i rëndësishëm për ne. Kemi një teatr brenda muzeumit, kemi një klasë që konsiderohet vepër arti dhe kemi pamje panoramike të Washington DC. Jam shumë emocionuar për këtë muzeum ndërkombëtar. About the International Spy Museum. And I bet there is a lot of... Dhe besoj se ka shumë kuriozitet nga publiku amerikan. There is a lot of curiosity. Ka shumë kuriozitet, duke qenë se njerëzit njihnin muzeumin e vjetër. Dhe reagimi kur njoftova se do të largohesha nga shërbimet qeveritare për të drejtuar muzeumin, ishte shumë pozitiv. Të gjithë reaguan pa humbur mundësi se e donin muzeumin e Spiunazhit. Dhe unë u përgjigjem se nëse e duan muzeumin e vjetër, atëherë do të maniten nga muzeumi i ri.
Zoti Costa, ju jeni një ish oficer i shërbimit të fshet në ushtrinë amerikane. Në Shqipëri ka gjithmonë një kuriozitet lidhur me shërbimet e inteligjencës. Çfarë mund të na tregoni për punën tuaj? A ka ndonjë moment të rëndësishëm gjatë kësaj periudhe? Yeah, so thanks for the question. I feel as though we were working on the right side of democracy in the United States. So although intelligence can be murky, sometimes it's not black or white, it's gray. Faleminderit për pyetjen. Unë mendoj se kemi punuar në anën e duhur, në anën e demokracisë në Shtetet e Bashkuara. Edhe pse shërbimet sekrete mund të jenë të errta ndonjëherë mund të mos jetë bardhëzi, por gri. Problemet me të cilat kemi punuar i kemi bërë me ndjenjen se po i bëjmë në mënyrë korrekte. Jetë njerëzish janë shpëtuar si rezultat direkt i punës së bërë nga ekipi im. Dhe një shembull tipik mund të jetë ai i një agenti që ndodhet në një fushë beteje dhe që ka informata se do të ketë sulme. Në muzeum tregoi historinë e një ish talebani i cili më solli informacione të caktuara. Unë e verifikova, vura në pikpyetje informacionet e tij, e testova dhe vetëm më pas ishim në gjendje të kryenim një operacion të plot që në fund besoj se arriti të shpëtojë jetën e shtetasve amerikan dhe të vendeve partnere. Kur isha në Afganistan, takohesha dhe pinim kafe me shqiptar që po shërbenin në Kabul dhe kjo rrumbullakoste të gjithë përvojën time. Si e ndani një informacion fals nga një i vërtet? Exactly like you do. You ask incisive questions with good follow-on, and you watch the body language. And it takes many years to refine that process. Pikërisht siç po e bëni ju, me pyetje të mprehta, me pyetje që pasojnë në mënyrën e duhur dhe gjithashtu duke parë gjuhën trupore. Kjo kërkon shumë vite që procesi të rafinohet, por një agent i mirë sekret, në një farë mënyre, është si një prift apo psikolog. Dhe gjithashtu ai është një mësues apo trajner, por ka edhe diçka instiktive që vjen nga të njohurit e njerëzve. Gjithashtu nevojitet eksperiencë. Është dashur kohë gjatë për të përmirësuar aftësitë e mia. Dhe gjithashtu kisha partner të shkëlqyer dhe leksione të jashtëzakonshme nga agjencitë e tjera dhe partnerët ndërkombëtar me të cilët punonim. Shtetet e Bashkuara kanë shërbimet inteligjente më të mira në botë, por në të njëjtën kohë partnerët tanë janë të jashtëzakonshëm gjithashtu. Outstanding as well. Kam lexuar se bëhen trajnime të jashtëzakonshme për agjentët. Të ngjan pak me filmat e James Bond, a është e vërtet kjo? Well, my work was nothing like James Bond, and I certainly didn't drive a car like James Bond did. Puna ime nuk ishte asgjë të ngjashme me të James Bond, dhe padyshim që nuk ngisja një makinë si të James Bond, edhe pse kemi ekspozuar automjetin Aston Martin në Muzeumin Ndërkombëtar të Spiunazhit. Por në shumë mënyra, çdo ditë do të ishte shumë i ngjashme nga adrenalina që shkon në trupin tuaj kur ju duhet të lëvizni shpejt me informacionin dhe ju duhet të takoni një burim. Ato lloj gjërash që shikoni në filma ndodhin dhe janë një art me mënyrën se si zhvillon takime të caktuara në vende të rrezikshme, ku mund kapeni nga një shërbim i huaj inteligjencës, ose në një fushë beteje mund të jetë edhe më keq, se mund përballesh me kurthe të qëllimta në prita të ndryshme. Kështu që trajnimi im ishte i gjerë dhe për një kohë të gjatë, duke nisur që në kohën e ushtrisë në vitin 1984, por trajnimet nga shërbimet e inteligjencës nisën në vitin 1988. Para se të shkoja në Afganistan apo Irak, pas sulmeve të 11 shtatorit, isha gati që t'isha në fushë betejë për të kryer shërbimin tim. Pra janë dashur shumë vite për të përmirësuar. Jeni përballur ndonjëherë me rrjedhje të informacionit dhe si keni vepruar në këto raste? Kjo ka ndodhur kur merresha me çështjet e politikave në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Asnjë rrjedhje nuk ka ndodhur me sa kam informacion nga njerëzit tanë, sepse kishim një skuadër të fortë dhe ndanim informacione sa mundeshim, por ekzistojnë disa informacione të cilat nuk i ndan me njeri. Është e vështirë ta bësh këtë? Është e vështirë, sepse unë jam një person që beson si shumë shqiptar që dëshironi të ndani gjërat me të tjerët, doni t'jepni, por ndonjëherë duhet të ruani informacionin. Keni përgjegjësinë për ta mbrojtur informacionin. Dhe unë kam kaluar një jetë të tërë duke e mbrojtur informacionin, dhe familja ime jo gjithmonë e vlerësonte këtë, deri vitin e kaluar, kur pata mundësinë që të flisja mbi punën time me ata. Gjatë komunizmit në Shqipëri, spionazhi mori një konotacion negativ. A është me të vërtet një profesion i errët?
Is it a what profession? A dark profession? Again, or as you mentioned, black or white? Right. No, it's gray. But I would like to believe, because the work that I was doing was lined with our values as a nation, I'm speaking for the United States, and with our special foreign partners, I believe our work... Nuk është i errët, është gri, por dua të besoj se puna që unë bëja ishte në përputhje me vlerat e Shteteve të Bashkuara dhe me partnerët tanë special. Besoj se puna jonë ishte e rëndësishme dhe padyshim që ishte një profesion i errët. Gjithmonë jam ndjerë se isha në anën e duhur të historisë dhe gjithashtu ka pasur vendime taktike me të cilat më është dashur të jetoj, por për pjesën më të rëndësishme, mendoj se ajo që kam bërë ka qenë e drejtë. Unë i mbroja burimet e mia, unë punoja me ta dhe gjithashtu i trajtoja si antar familjeje. Ju më pyetët rreth në një historie speciale dhe më kujtohet një burim i cili ndodhej në një vend plot me eksploziv. Reagimi im i parë nuk ishte që unë të largohesha nga ndërtesa, por që t'i kërkoja burimit tim të largohej nga ai vend dhe unë të qëndroja aty, sepse ky ishte instinkti im si një oficer inteligjencë. Dhe mendoj se po flas në emër të shumë njerëzve si unë që i kanë shërbyer demokracisë. Mr. Costa, you mentioned 9/11. Zoti Costa, ju përmendet sulmet e 11 shtatorit. A ishte një dështim i shërbimeve të inteligjencës amerikane? Yeah, so that's a very good question. And I think that first of all we had excellent intelligence leading up to 9/11. We just didn't know where and what the scope of that attack was. You've heard it all, blinking lights everywhere. And I worked in the very office. Pyetje shumë e mirë. Mendoj se kishim shërbime të jashtëzakonshme inteligjencë përpara sulmeve të 11 shtatorit, por ne nuk dinim vendodhjen dhe shtrirjen e atij sulmi. Kam punuar si ndihmës i posaçëm i presidentit përkundër terrorizmin, që do t'i kishte parë ato drita të ndezura dhe çfarë ndodhi për shkak të 11 shtatorit, a mund të kishim lidhur gjitha hallkat. Dikush thotë se ne kemi humbur informacionin kritik, por unë do të thoja se surpriza strategjike ka ndodhur përgjatë gjithë historisë, që nga sulmi në Pearl Harbor. Është e vështirë që të kesh të drejtë gjatë gjithë kohës, dhe askush nuk ka qenë më i ashpër me veten se sa komuniteti i inteligjencës amerikane. Dhe për këtë periudha pas 11 shtatorit, në zyrën time në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, jemi shumë të kujdesshëm që të mos na shpëtoj asgjë. Dhe për këtë isha i angazhuar deri në fund të karrierës time. Mendoj se ajo sipërmarrje në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar ndodhet në një pozicion shumë të mirë. Edhe pse bëjmë një punë shumë të mirë, kjo nuk do të thotë se nuk do të ketë disfata. Ndoshta mund të ketë sulme kibernetike, apo sulme që ti dhe unë as nuk mund të imagjinojmë. Për këtë arsye, nuk arrija të bëja një gjumë të qetë për një vit të tërë kur punoja në shtëpinë e bardhë. Për shkak të shqetësimit, nëse kisha bërë pyetjen e duhur, nëse kisha ndjekur drejtimin e duhur, a është ekipi ynë duke punuar siç duhet? Is our team working on the right mitigation? Those are the things that we have to do. You mentioned the cyber Përmendet sulmet kibernetike dhe për këtë flitet shumë sot. Ku konsistojnë ato? So I'm not an expert on cyber. What I know a little bit about is how terrorists behave. And I know that terrorists will use any tool they can to hurt their targets. So I worry about terrorists. Nuk jam ekspert i kibernetikës, por di se si një terrorist sillet dhe di se një terrorist do të përdorë çdo mjet të mundshëm për të sulmuar shënjestrën e tij. Ata e përdorin internetin për të radikalizuar apo manipuluar. Padyshim që interneti është një gjë e mirë, por gjithashtu duke përdorur shprehjen tuaj ka një anë të errët. Ne na shqetëson radikalizmi në internet. Shqetësohemi për ata që manipulojnë informacionet, por për këtë duhet të sigurohemi se infrastruktura jonë është e mbrojtur dhe që t'jemi të angazhuar me sektorin privat. Shërbimet e inteligjencës amerikane nuk mund të bëjnë kibernetikën të vetëm, por duhet të bashkëpunojmë me sektorin privat dhe këtë po e bëjmë edhe në mënyrë globale. Këto janë disa nga sfidat kibernetike që ne kemi, por padyshim kjo është një temë relativisht e re. So those are some of the cyber challenges we have, but it's relatively new terrain, isn't it? Ju gjithashtu keni shërbyer si asistent special i presidentit amerikan dhe drejtorit të lartë në luftën kundër terrorizmit në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Sa sfiduese ishte kjo detyrë? I woke up every day. Ishte një detyrë sfiduese. Ndonjë ditë punoja 12 orë në ditë, ndonjëherë 18 orë në ditë, të 7 ditët e javës, dhe ishte sfiduese mendërisht për të ndjekur të gjitha ato drejtime. Kisha një skuadër të jashtëzakonshme dhe të përkushtuar, dhe objektivi ynë ishte që t'i jepnim këshillat e duhura presidentit të Shteteve të Bashkuara dhe për drejtuesit e tjerë që do të mlidheshin për takime mes agjencive të ndryshme.
Ishte sfiduese, por gjithashtu pjesa më e rëndësishme e karrierës time për të punuar në shtëpinë e bardhë, një nga vendet më të njohura në planet. Ishte një nder dhe privilegj për të shërbyer në administratën e presidentit Trump gjatë vitit të parë të mandatit të tij. Of the president? Of President Trump, that's right, in the first year of the administration. So it must have been a very difficult. Duhet të ketë qenë një punë e vështirë për të mbledhur informacionin e duhur përpara se t'ia prezantonit presidentit apo jo. To the president, yes? Well, the gathering of the intelligence and the information that came from an incredible intelligence community. Grumbullimi i informacioneve vinte nga një komunitet i jashtëzakonshëm inteligjencë dhe ne kishim informacionin më të mirë në planet. Sfida ime ishte që të distiloja atë informacion dhe pjesa kryesore ishte që të mblidhje njerëzit për të ndërtuar konsensusin e agjencive përmes debatit, në mënyrë që kur të shkonim deri në zinxhirin e komandës për tek presidenti, ai të kishte opsionet më të mira për të marrë një vendim. Në fund, ishte në dorën e presidentit për të vendosur mbi opsionet. Mr. Costa, the profession of a secret agent. Zoti Costa, detyra e një agjenti të shërbimeve të inteligjencës duhet të ketë qenë e vështirë veçanërisht gjatë luftës së ftohtë. Çfarë mund t'i thoni publikut shqiptar për këtë përvojë? Well, so I was very fortunate because I worked in the Cold War and I was trained by individuals that had fought throughout the Cold War, elderly men, when I came on board. Dhe do të keni qenë shumë i ri në atë kohë. And thank you for saying that. And they coached and mentored me. Kam qenë me fat sepse kam punuar edhe gjatë luftës së ftohtë dhe u trajnova nga individë të cilët kishin luftuar për gjatë gjithë kohës së luftës së ftohtë. Ishin njerëz në moshë të madhe kur nisa këtë trajnim. Isha shumë i ri. Ata më mësuan dhe më trajnuan duke e kuptuar se sa serioz ishte kërcënimi. Në punën tonë merrnim shumë seriozisht nga pikpamja e shërbimeve sekrete. Gjithashtu dinim dobësitë tona. Na ka ndodhur që edhe të jemi tradhtuar disa herë, ashtu siç ndodh kudo. Dhe ato leksione të hershme të karrierës time dhe një shkollim i përsosur me master më ndihmoi mua për periudhën pas sulmeve të 11 shtatorit. Padyshim që ishim të shqetësuar gjatë luftës së ftohtë. Gjithashtu, isha i emëruar në strukturat e NATO-s. Dhe aty kishte tentativa nga Gjermania Lindore, nga Bashkimi Sovjetik, dhe më vonë kuptuam se shërbimet sekrete që nga lufta e dytë botërore deri në vitin 1989 kishin një rol të rëndësishëm dhe në fakt ishte një luftë e vërtetë, por pa armë. But to this day we now know that these intelligence activities continue throughout the world. It's a part of our fabric. It's just the nature of the business. Mr. Costa, Zoti Costa, a ishte Shqipëria komuniste në fokus të shërbimeve sekrete amerikane? Not that I am aware of in a big way. We had Jo me sa diun në një nivel të madh, sepse kishim shumë të tepër probleme. Të cilat ishin? Rreziku për një luftë mes Traktatit të Varshavës dhe NATO-s. Për shkallëzimet e tensioneve kanë ndodhur për gjatë gjithë historisë. Nuk më kujtohet të ishim të shqetësuar për Shqipërinë apo një luftë me këtë vend. Në vitin 1993, të gjithë shqiptarët që takoja ishin pak të shqetësuar për NATO-n, por që të gjithë shprehin dashuri për Amerikën. Nuk mendoj se vinte ndonjë rrezik madhor nga Shqipëria dhe madje jam hyrë dhe kam lexuar disa dokumente që nuk janë të klasifikuara. So I don't think there was a serious threat there, and I've gone back and read some declassified documents that are available to the public. And my assessment is it was. How is Albania displayed on these documents? Si përshkruhet Shqipëria në këto dokumente? Yeah, I think it was the late 1940s and leading up to 1950. There were some concerns because we didn't know. Mendoj se bëhet fjalë për fundin e viteve 40 dhe fillimi i viteve 50 ku ekzistonin disa shqetësime. Nuk e dinim ku ndodhe Shqipëria në sferën e politikës dhe ka kaluar shumë kohë që pas leximit të atyre dokumenteve historike jo të klasifikuara, por të krijon idenë e të gjitha pasigurive. Në fund të fundit, shërbimet e inteligjencës kanë si qëllim që të ulin nivelin e pasigurisë. Supozohet që ata të shkojnë drejt tek faktet. Sa më të mira të keni shërbimet e inteligjencës, aq më të mira janë vendimet e drejtuesve. Mr. Costa, there is a lot of information regarding Zoti Costa ka shumë shqetësim në lidhje me aktivitetet e mundshme terroriste në Ballkan. Cila do të ishte këshilla juaj veçanërisht për luftëtarët nga Ballkani që kanë qenë të përfshirë në xhihad dhe që kërkojnë të kthehen në vendet e origjinës? So that's an excellent question and that's near and dear to me.
First of all, I want to commend Albania for the work that you have done on countering violent extremism. Pyetje e shkëlqyer, një çështje që e kam për zemër. Dua të përgëzoj Shqipërinë për punën që keni bërë në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Duhet ta luftoni ideologjinë, duhet ta mësoni ciklin e radikalizimit. Është pothuajse universale. Dhe më pas duhet të mendosh për mënyrat se si të kthesh njerëzit në shoqëri. Njerëzit që largohen dhe i bashkohen xhihadit duhet të dënohen, por nëse ata kapen në fushën e betejës, besoj se është e rëndësishme për kombet. Nuk është vetëm problemi i Shteteve të Bashkuara, por është problemi i botës për t'i marrë xhihadistët në vendin e tyre. Dhe nëse ata kanë kryer krime, ata duhet të dënohen për krimet, dhe pasi të kryejnë dënimin, ata duhet të jenë në gjendje të kthehen në shoqërinë e tyre. Padyshim që do të jetë një periudhë prove për ata, por gjithashtu duhet t'u japim mundësi njerëzve që të funksionojnë në shoqëri. Jam takuar me shumë ish xhihadist, disa në burg dhe disa të liruar, dhe mendoj se është shumë e rëndësishme që të kuptojmë atë proces të radikalizimit. Siç e thash, jam impresionuar me luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri. Më pëlqen të përdor shprehjen e përdorur nga ish sekretari amerikan i mbrojtjes James Mattis se Shqipëria godet më fort se sa pesha e saj. Dhe unë e kam parë me punën që Shqipëria bën në luftën kundër terrorizmit. It really takes on a lot of responsibility, and I can say unequivocally I've seen that with the work that Albania does on counterterrorism. Well, Mr. Costa, thank you. Zoti Costa, faleminderit shumë për intervistën. Well, thank you. The pleasure was mine. It's an honor and a privilege to be able to talk to Albanians, talk to people throughout the world. Faleminderit dhe ishte privilegj. Tremendous trip so far, and I'm very proud to be back in Albania. Thank you. Shikues nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirëpafshim.